Të nderuar shikues të Euronews.al, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të diskutojmë për problematikat mes Kosovës dhe Serbisë, por nga një këndvështrim i veçantë. Unë kam kënaqësinë që në studio të jem me eurodeputetin austriak Thomas Vajc, i cili vjen nga radhët e partisë Gjelbër, është antari i Komisionit për Politikën e Jashtme të Parlamentit Evropian dhe antari i delegacionit të Parlamentit Evropian për disa nga vendet e Ballkanit, për Shqipërinë, për Kosovën, Malinezi dhe Bosnjën. Zoti Vajc, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Faleminderit. S'ka përse, faleminderit për ftesën. Zoti Vajc, si e keni parë ju atë që ndodhi pra shpërthimin e dhunës në pjesën veriore të Kosovës? Well, it was a follow-up of Ishte vazhdimi i zhvillimeve që kemi parë muajin apo vitet e fundit tashmë. Ishte përpjekja e autoriteteve të Kosovës për të liruar rrugën e kryetarëve të zgjedhur drejt zyrave të tyre. Fatkeqësisht unë e quaj këtë një gabim politik. Komuniteti ndërkombëtar nuk u njoftua për atë që do ndodhte. And I call this a bit of a political mistake. The international community was not notified about that is going to happen. What then happened is Komuniteti serb protestoi kundër dhe për fat të keq, të paktën në këndvështrimin tim, këto protesta të para paqësore u shfrytzuan nga ish ushtarakët serb të ardhur nga Serbia dhe ishin të dhunshme kundër ushtarëve të KFOR-it. Pati ndërhyrje masive dhe shumë ushtar u lënduan. Kemi pasur prerje këmbësh, sulme shumë brutale ndaj ushtarëve të KFOR-it, shkasolli shumë zhvillime politike. We even had amputations of legs and so very brutal attacks on the KFOR soldiers and this steered a lot of political developments. Zoti Vajc, dua të citoj një fjali tuajën. E përmendët shumë shkurt, ndaj doja t'ju bëja një pyetje të drejtë për drejtë. Keni thënë më herët, fatkeqësia është se kryeministri Kurti nuk i informoi aleatët për veprimet e tij. Nuk e prisnim këtë nga Kurti. E them hapur se lëvizja e Kurtit ishte një gabim politik. Movement was a political mistake. Yes, exactly this. Po, saktësisht. Mendoj se ishte një gabim politik, pasi bashkëpunimi mes qeverisë së Kosovës dhe komunitetit ndërkombëtar ka një histori shumë pozitive. Ka qenë e mundur të ofrohet siguri në rajon për të parandaluar për shkallëzimet e dhunshme përmes personelit ushtarak që është atje, nga vendet e Kombeve të Bashkuara, por edhe nga pala evropiane, ndaj ishte një strategji shumë e rrezikshme, pra ishte një gabim politik. Po. So it was a political mistake, yes. Zoti Vajc, kryeministri Kurti këmbgul se është e drejta e qeverisë së Kosovës të ketë kontroll të plot, autoritet të plot mbi territorin e Kosovës. Dhe ai tha se në thelb komuniteti ndërkombëtar i pranoi zgjedhjet, edhe pse serbët nuk morën pjesë në to. Dhe ai këtë po bënte, po zbatonte rezultatet e zgjedhjeve. And what he was doing, he was implementing the results of the elections. Absolutely. And it's in full Absolutisht. Ka plotësisht të drejtë ta bëj. Ka të drejtë të përpiqet t'u hapë rrugën kryebashkiakëve të zgjedhur, absolutisht. Por për përshkallëzimet e pritshme, në pikpamjen time, bashkëpunimi me komunitetin ndërkombëtar do të ishte kyç për të lejuar edhe kryebashkiakët e zgjedhur të merrnin detyrën. Për mua ishte e pritshme që jo popullsia vendase serbe, por Serbia, njerëzit që bëjnë çfarë u kërkon Vučić, do ta shfrytëzonin këtë mundësi për të shkaktuar the Serbian local population, but Serbia as such, so the people that are, let's say, oriented along what Vučić asks them to do, will use this opportunity to spread violence. And this is exactly because following the Ohrid... Pikërisht, sepse pas marrëveshjes së Ohrid, të Brukselit dhe planit franko-gjerman, Serbia dhe Kosova ranë dakord të mos e bllokojnë njëra tjetrën në rrugën drejt integrimit evropian. Por me njëherë pas kësaj, Vučić vendosi që serbët e Kosovës nuk duhet të votojnë. Pra origjina e problemit është pikërisht në Serbi. The problem is in Serbia.
Absolutely, and this is also what caused quite some anger on my side, as after these violations and violent. Absolutisht, dhe më ka shkaktuar goxha zemërim, pasi pas këtyre shkeljeve dhe ngjarjeve të dhunshme kundër ushtarëve të KFOR-it, të gjithë po i drejtonin gishtin qeverisë së Kosovës, edhe pse duke marrë parasysh gabimin politik, ishte një hap absolut legjitim për të siguruar një përfaqësim politik në territorin e Kosovës. Shkaqet kryesore të kësaj dhune dhe gjithë këtyre polarizimeve shumë të rënda janë të drejtuara qartë nga pala serbe. Do me thënë, si mund të kërkoni, le të themi, kolegëve tuaj në anën kosovare të mos futen në zgjedhje dhe pastaj të ankoheni për rezultatin? Si mund të drejtoni dhunën, të drejtoni polarizimin dhe më pas të habiteni që ka një situatë polarizuar? Ndaj komunitetin ndërkombëtar u mësua kaq shumë me zotin Vučić që firmos, ose më saktë, sfirmos marrëveshjen, ose të paktën t'i pranon marrëveshjet. Një ditë më pas bëri të kundërtën, askush s'habitet më me këtë. Well, signing or actually not signing agreements, or at least saying yes to agreements and then a day afterwards doing the exact opposite. Nobody is surprised about that anymore. Mr. Vajc, Zoti Vajc, komuniteti ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, por edhe vendet europiane si Gjermania, Franca dhe të tjerët, e ndoqën shembullin. Ata fajsuan Kosovën dhe filluan të zbatojë sanksione ndaj saj, amerikanët, gjermanët dhe të tjerët. Si ju duket kjo strategji e komunitetit ndërkombëtar? How did you find this strategy of the international community as such? I find this absolutely Më duket absolutisht e padrejtë ndaj Kosovës. Kosova ka kushtetutën më moderne të gjithë rajonit. Ka të drejta themelore për të gjitha pakicat, gjithashtu të drejtat e përfaqësimit politik. Kosova ka bërë shumë për të krijuar një mjedis paqësor që mund ta shihni në jug të vendit. Edhe pse ka ende probleme për t'u zgjidhur, qytetarët, pavarësisht nëse kanë origjinë shqiptare apo serbe, duan një jetë të qetë së bashku. Pra Kosova është përpjekur gjithmonë të nënshkruajë marrëveshjet dhe t'i ndjek ato. Është një kurth psikologjik në të cilin, për fat të keq, amerikanët dhe Komisioni Evropian kanë rënë për mendimin tim. Fola me përfaqësuesit gjerman që më thanë, e ke parasysh për palën serbe, e dim çfarë presim, por ne jemi shumë të zgënjur për atë që bëri tani Albin Kurti. E po, Kosova ka qenë gjithmonë në anën e komunitetit ndërkombëtar. At the table that you are already expecting to not follow what you have agreed, and this is the expectable. I talked to German representatives that told me, well, you know, the Serbian side, there you know what to expect, but we're so disappointed about what Albin Kurti now did. Well, Kosovo always was at the same side of international community, always tried to play. Gjithmonë është përpjekur të ishte pala e mirë, ose ishin pala e mirë. Njëherë që nuk e informuan komunitetin ndërkombëtar, zhgënjimi ishte i madh. Më pas sanksionet kundër Kosovës janë shumë të padrejta. Duhet të ishte e kundërta. Para 6 muajsh po debatonin pafund për negociatat me Serbinë, sepse ka baza të vlefshme për këtë. Nuk ka përparim në Serbi. Serbia po ecën mbrapsht kur bëhet fjalë për vlerat evropiane, kur bëhet fjalë për zbatimin e ligjshmërisë evropiane, pra të Bashkimit Evropian. S'ka përparim, edhe pse disa nga negociatorët tanë pretendojnë se ka, por ky është problem tjetër. Ka shumë figura politike, analistë, madje edhe njerëz të thjeshtë në Kosovë që thonë se po luajnë sipas rregullave dhe nuk po marrin përgjigjen që meritojnë. Nuk është lojë e drejtë këtë herë e komunitetit ndërkombëtar ndaj nesh. When we only look at this one event, that's absolutely true. When we look at the bigger story. Kur shikojmë vetëm këtë ngjarje, kjo është absolutisht e vërtetë. Kur shikojmë historinë më të hollësishme, duhet të them se ka një mbështetje thelbësore për Kosovën që prej dekadash tashmë, mbështetje financiare. Ka edhe shumë respekt për atë që Kosova arrin të zbatojë, luftën kundër krimit organizuar, vendosja e prokurorëve të antikorrupsionit për shembull. Kjo ka shumë vlerë. Vendi ka arritur ndjeshëm të ardhurat fiskale. Pra kanë luftuar evazionin fiskal,
Kështu bën punën e duhur në zhvillimin e vendit drejt një shteti modern evropian, dhe kjo është shpërblyer vetëm në këtë ngjarje të vetme për shtypja e kësaj dhune masive që është kryer nga pala serbe. Nuk dua të them as nga serbët që jetojnë në veri të Kosovës, por nga serbët që janë dërguar nga Vučić për të përshkallëzuar situatën. Autori mbetet gjithmonë autor, nuk mund ta bësh viktimën përgjegjëse për sulmin e autorit. By Serbs that have been sent from Vučić to escalate the situation. You know, the perpetrator is always the perpetrator. You cannot make the victim responsible for the perpetrator attacking. Zoti Vajc, një citim tjetër i juaj për të cilin dua pak më shumë shpjegim. Kam përshtypjen, thoni ju, se Vučić nuk është interesuar për një zgjidhje reale. Ai e quan çështjen me Kosovën si problem, një problem për ta mbajtur popullin e tij më larg nga problemi serioz me të cilën po përballet Serbia së brendshme. Yes. This accounts for Kosovo, but it also accounts Po, kjo vlen për Kosovën, por vlen edhe për Bosnjën. Në të dyja rastet, Vučić po i përdor për të larguar vëmendjen nga kritikat e mënyrës se si ai dhe qeveria e tij po e drejtojnë vendin. Ka një mungesë masive në Serbi në sundimin e ligjit, në ofrimin e institucioneve, ka probleme në sistemin shëndetësor, në sistemin arsimor, dhe gjithnjë e më shumë qytetarët se besojnë më propagandën e Vučić, sepse s'përputhet me realitetin, dhe ata e shohin që vendi i tyre po merr tat pjetën. Të ardhurat nuk po rriten, perspektivat e vendeve për të ardhmen janë në rënje dhe keni parë 10 mijëra njerëz që protestojnë kundër qeverisë në Beograd. Pikërisht në këtë moment, surprizë, ka një përshkallëzim në Kosovë dhe përsëri mund ta devijojë vëmendjen. Përsëri mund të mbledh njerëz rreth monologut nacionalist. Dhe përmes kësaj, ai po krijon një situatë ku vëmendja po largohet nga problemet e tij të brendshme në Serbi. Again, you can kind of gather people around the nationalistic narrative, and through this he's creating a situation where the attention is deflected from his own interior problems within Serbia. Zoti Vajc, mëtej ju jeni shprehur. Nuk mendoj se Vučić do ta ndryshojë strategjinë e tij në të ardhmen e afërt. Absolutisht që jo. Unë them se ai po luan macja me miun me ne. Ai përpiqet të na jap përshtypjen se është gati të lëviz. Ai merr disa koncesione, merr disa financa shtesë, madje shkon në negociata e pretendon se do të pranojë rezultatet. Pastaj vetëm u kthen shpinën sot, ose 2 ditë më vonë. Pastaj përsëri e kthen vëmendjen ose besnikërinë e tij tek partnerët e tjerë. Më vjen keq, por qeveria e Vučić ka nënshkruar një marrëveshje me qeverinë ruse për politikën e saj të jashtme. Sa drejt për drejt mund të thoni partnerëve evropian se nuk ju interesojnë interesat e tyre të sigurisë, se nuk ju interesojnë aleancët e tyre gjeostrategjike, që jeni gati të kundërviheni në çdo kohë që ju volitet. That you don't care about their geostrategical alliances, that you are ready to play against them anytime that helps you. Çfarë do të thotë për Bashkimin Evropian negociatat mes Kosovës dhe Serbisë, sepse në Kosovë, por jo vetëm, njerëzit po thonë se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, por kryesisht Bashkimi Evropian, po përpiqet ta paqtojë aq sa mundet Vučićin për të siguruar rezultatin në dialogun me Kosovën. As much as it can, Vučić in order to deliver on Kosovo. Po, kështu funksionon Bashkimi Evropian në përgjithësi. Ne përpiqemi të gjejmë konsensus, përpiqemi të gjejmë kompromise kudo që është e mundur. Përpiqemi të bëjmë gjithçka për të parandaluar përshkallëzimin e dhunshëm dhe kjo është strategji e mirë në përgjithësi. Por pyetja është, sa shpesh duhet të mashtroheni nga njëri prej partnerëve që më në fund ta kuptoni se nuk mund t'i besoni më. Dhe mendoj se në këtë fazë ne duhet të jemi të prerë me Vučić, jo me Serbinë, por me qeverinë e Vučić, të vëmë një lloj besimi në tryezë. Mua më duket edhe naive ndonjëherë për fat të keq. Kam besim të kufizuar edhe te negociatorët tanë sepse kam përshtypjen se do të mashtrohen. Even seems naive sometimes. Unfortunately, I also have limited trust into our negotiators because I have the impression that they are biased. Po, do të vim edhe tek ajo pjesë, saktësisht me pyetjen tuaj. Zoti Vajc, ju keni thënë, ndërsa zoti Lajçak po raportonte për ecurinë e negociatave me Serbinë dhe Kosovën, ai la përshtypjen se sulmi i vërtet po vinte nga Kosova, ndërkohë ishte qartazi Serbia, ajo që sulmoi ushtarët e KFOR-it. Në këtë mënyrë parashtrimi e analizuat dhe e shpjeguat ju më herët. Por a jeni plotësisht i bindur që në këtë situatë zoti Lajçak ishte plotësisht i njanshëm? Are you fully convinced that in this situation Mr. Lajçak was completely biased?
Zoti Lajça ka një histori që nuk po e bën atë kandidatin më të mundshëm për një negocim të paanshëm. Ai ishte ministër i jashtëm i Slovakisë, i një vendi që ende nuk e ka njohur Kosovën si shtet të pavarur dhe ishte ministër i jashtëm pikërisht në këtë kohë. Pra, si mund të jesh negociator midis dy palëve, nëse ju dhe historia juaj në fakt nuk e keni njohur njëri tjetrin nga dy partnerët e negociatave në tryezë. E kuptoj që qeveria e Kosovës është disi e ngopur me situatën e uljes në një tryezë negociatash me negociatorin, nga ana tjetër që as nuk të pranon si negociator legjitim. Në thelb pala serbe thot, çfarë po negocioni me ne? Vendi juaj është yni gjithsesi. Basically, the Serbian side is saying, well, what are you negotiating with us? Your country is ours anyway. Exactly. And on the other hand, the pragmatic solution there... Pra, nga ana tjetër, zgjidhja pragmatike mbetet ende për të ardhur në tryezën e bisedimeve dhe të përpiqet të bëhet ç'është e mundur. Por besimi im tek Lajçak është ulur ndjeshëm. Isha gati të jepi atij një mundësi tjetër, sepse njerëzit zhvillohen edhe me përvojën që marrin. Por për fat të keq, mënyra se si po përpiqet ta zbukuroj përparimin në palën serbe është kundër realitetit. Të thuash se kjo ishte një marrëveshje e suksesshme në shkurt dhe mars, ndërsa nuk është nënshkruar nga asnjëra nga të dyja palët dhe më pas të thuash që po, por ka mënyra të tjera për in February and March, while it was not signed by neither of the both parties, and then saying yes, but there's other ways of për ta ligjëruar, po, për ta bërë traktat të ligjshëm, por as kjo nuk ndodhi. Ai përpiqet të portretizojë një sukses të cilin nuk e shoh si sukses. Siç e përmend edhe ti më herët, Vučić 2 ditë më vonë tha, unë nuk do e nënshkruaj kurrë. Sakt. Po, zoti Borrell, sepse ka ankesa edhe për sjelljen e tij. Ai vjen nga Spanja. As Spanja nuk e ka njohur Kosovën. Yes, but Spain is a po, por Spanja është një rast shumë specifik, sepse Spanja ka disa rajone që kanë lëvizje shumë të forta pavarësie. Katalunia është e njohur, por edhe vende të tjera, Galicia, Baskët. Pra pothuajse çdo rajon në Spanjë ka këto tendenca. Është një arsye shumë e brendshme pse nuk e kanë njohur ende Kosovën. Unë mendoj se ata duhet ta kapërcejnë këtë pozicion dhe ta pranojnë Kosovën si shtet të pavarur, vetëm sepse është i tillë që prej një dekade tashmë. Por ende zoti Borrell është vërtetuar edhe në shumë raste të tjera që është përfaqësues i mirë i Bashkimit Evropian. Nuk dua ta kritikoj pozicionin e tij sepse e di gjithashtu që ai nuk e njeh shumë mirë rajonin dhe ai mbështetet shumë në të dërguarin e tij special dhe në pozicionimin e të dërguarit të tij special. Pra do kërkoja përgjegjësi reale tek njerëzit përgjegjës për rajonin, që është zoti Lajçak, por edhe zoti Bilçik nga Parlamenti Evropian. Nuk mendoj se edhe ai ka bërë punë të mirë. Bilçik that comes from European Parliament. Also there, I don't think he has delivered a perfect job. Mr. Vajc, Zoti Vajc, e përmendëm shkurtimisht, por doja opinionin tuaj për marrëveshjen e Brukselit dhe të Ohrit më pas, sepse komuniteti ndërkombëtar, nëse mund ta përdor këtë fjalë, pra amerikanët dhe Bashkimi Evropian duan që të dyja palët të kthehen në tryezën e negociatave dhe në thelb të ringjallin, nëse mund ta përdor këtë fjalë, marrëveshjen e Ohrit. Çfarë mendoni ju për të? A është marrëveshja që do t'i sheshojë armiqësitë mes dy vendeve? The agreement that will bridge all the animosities between the two countries? Mendoj se propozimi për të kthyer në tryezën e negociatave është i duhuri. Gjithçka është më mirë se përshkallëzimet e dhunshme dhe siç e dim, rajoni, Serbia dhe Kosova, nëse do të kishte një përshkallëzim të dhunës, kjo mund të përhapet shpejt në të gjithë rajonin. Ndaj duhet të jemi vërtet të kujdesshëm. Pra kthimi në tryezën e negociatave është strategjia e duhur. Unë mendoj se Bashkimi Evropian duhet ta bëjë të qartë një gjë. Nëse ka një marrëveshje dhe njëra nga të dyja palët nuk i përmbush zotimet, duhet të ketë reagime dhe sanksione ndaj saj. Sanksionet qartësisht nuk duhen caktuar kundër Kosovës. Sanksionet duhet i vendosen qeverisë së Vučić, sepse ata nuk i plotësojnë kushtet. Ato për të cilët kanë rënë dakord në tavolinë dhe përderisa zoti Vučić nuk mendon se Bashkimi Evropian po e merr veten seriozisht dhe po ndjek veprime konkrete ndaj kësaj qeverie, pra nuk po i jep parashtesë.
por po e ndalon aksesin në fonde. E ndalon aksesin në fondet shtesë që Bashkimi Evropian ka ofruar në drejtim të ndihmës në krizë. Kjo është e vetmja gjuhë që do të kuptoj zoti Vučić vetëm nëse sheh se Bashkimi Evropian tani e ka vërtet seriozisht dhe në rast se ai nuk po bashkëpunon në reduktimin e dhunës në rajon, në zvoglimin e potencialit për dhunë në veri të Kosovës, ai e kupton se negociatat për antarësimin në BE mund të bllokohen. And in case he's not playing along on reducing violence in the region, on reducing the potential for violence in north of Kosovo, that he even understands that negotiations for EU accessions might be frozen. Mr. Vajc, Zoti Vajc, ju e njihni shumë mirë politikën e brendshme të Serbisë. Sa faktor i rëndësishëm është Kosova për elitën politike në Serbi si të tillë, duke patur parasysh edhe faktin se në Serbi ka një numër forcash politike që janë më radikale ose po aq radikale sa Vučić. that are more radical or as radical as Vučić. Yes, and unfortunately this is a very nationalistic narrative that is still out there. Po, për fat të keq, ky është një rrëfim shumë nacionalist që është ende i pranishëm. Për fat të keq, lidhet me mungesën e pajtimit pas luftrave ballkanike dhe teksa Serbia nuk reflektoi kurrë se cili ishte roli i saj në këtë përshkallëzim, cila ishte përgjegjësia e saj. Si lidhet kjo edhe me të ashtu quajturën ideologjinë e botës serbe? Për këtë nuk është reflektuar. Prandaj kjo është ende shumë e gjallë në këtë shoqëri fatkeqësisht. Të gjitha pasojat shkojnë në një vend, por nëse flisni me politikanë në Serbi, ata të gjithë e kanë kuptuar se nuk ka kthim pas, se ka një shtet të pavarur të Kosovës, por e kanë kuptuar gjithashtu që mund të mbledhin ende vota për një pozicion shumë radikal. Nëse i keni parë zgjedhjet e fundit nacionale në Serbi, për herë të parë Kosova nuk ishte debati numër 1, kryesorja, por ishte mjedisi, ndotja, ishte mungesa e trajtimit të ujërave të zeza dhe ishte puna, arsimimi. Të gjitha këto tema, le të themi tema reale të përditshmërisë reale dhe nuk është më Kosova, ajo ishte temë e tretë apo e katërt. Pra, përsëri e shihni, nëse i kushtoni shumë vëmendje çështjes së Kosovës, mund ta shmangni vëmendjen nga çështjet të tjera që kanë vërtet rëndësi për qytetarët, sepse për jetën e përditshme të qytetarëve në Nish ose në Beograd ose Novi Sad, çështja e Kosovës nuk ndikon në jetën e përditshme. Por nëse kanë transport publik, nëse kanë një kopësht për fëmijët, nëse kanë punë të përshtatshme, nëse kanë institucione me shërbime publike, pazar feshtesë, më kuptoni? Të gjitha këto gjëra kanë shumë rëndësi për qytetarët. Whether they have a kindergarten, whether they can find a proper job, whether they have institutions that deliver public services without an extra envelope, all of these things. This is really mattering for citizens. Zoti Vajc, desha t'ju pyesja për një shqetësim të madh në Kosovë lidhur me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Të gjithë politikanët shqiptar janë të shqetësuar se një tjetër Republika Srpska mund të formohet në pjesën veriore të Kosovës. Komuniteti ndërkombëtar ka ofruar shumë garanci se kjo nuk do të ndodhë. Por cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë? But what is your take on it? This is a bit of a difficult question because in principle I am absolutely. Kjo është një pyetje pak e vështirë, sepse parimisht jam absolutisht dhe qartasi në favor që pakicat në rajonet ku janë shumicë duhet të kenë dhe do të kenë një nivel të caktuar të vetëqeverisjes. Ky është një propozim i shëndosh ligjor dhe politik në dritën e retorikës nacionaliste serbe që përpiqet të bashkojë tokat serbe me Serbinë e Madhe. Në këtë marrëdhënie kuptoj që përbën një kërcënim të caktuar për Kosovën dhe Kosova është shumë vigjilente dhe shumë e kujdesshme. Mendoj se duhet të gjejmë një kompromis këtu për t'u dhënë komunave me shumicë serbe edhe Mitrovicës një farë niveli vetëqeverisjeje pa dorëzuar sigurinë kryesore. Giving the Serb-dominated municipalities north of Mitrovica some level of self-governance without handing over the key security. Pa pushtet ekzekutiv. Pa pushtet ekzekutiv, pikërisht. Gjithashtu duke pasur sigurinë vetë shteti i Kosovës, mendoj se shteti i Kosovës është zhvilluar mirë deri në trazirat rreth targave. Kur faktikisht Kosova u kërkoi qytetarëve të saj ta ndërronin më në fund targën për ta bërë nga serbe në kosovare. Aty shumë policë dhe gjyqtar dha ndërheqje. Po ta shihje nga afër ishin policë dhe gjyqtar me shumicë origjine serbe.
Kosovëve. Pra ishte shumë e mençur nga qeveria e Kosovës të përfshinte qytetarët me origjinë serbe në veri të Mitrovicës dhe qytetarët e Kosovës në shërbimet publike. Fatkeqësisht edhe ata u ndikuan nga, le të themi, urdhrat e Vučić dhe dha ndorheqjen. To include Serbian related or Serbian origin citizens from north of Mitrovica, so Kosovo citizens, into the public services. Unfortunately, they were also impacted by the, let's say, commands given by Vučić and were resigned. Mr. Vajc, Zoti Vajc, çfarë duan më shumë serbët që jetojnë në Kosovë, sepse nëse lexoni me vëmendje planin e Ahtisarit, në thelb është ndoshta vendi më i avancuar europian për sa i përket respektimit të drejtave të minoriteteve. Ndoshta ata kanë më shumë se sa u duhet. Ishte një publicist shqiptar që thoshte se ndoshta ata nuk i dinë sa kanë, ose nuk janë të interesuar të dinë sa kanë, sepse varen vetëm nga Beogradi për të bërë këtë apo atë. They're not interested to know how much they have because they wait only from Belgrade to tell them do this or do that. If you are not ready to accept the authority of the state you're living in, and if you're still in a state of mind that you say, I belong to another state, and I just do not... Nëse nuk jeni gati të pranoni autoritetin e shtetit ku jetoni, nëse jeni akoma në një mendësi dhe thoni që i përkisni një shteti tjetër dhe thjesht nuk e respektoni shtetin ku po jetoni, atëherë është arsye e fortë për të mos parë çfarë të drejtash keni në këtë shtet, për të mos i vlerësuar këto të drejta. Gjithsesi, për popullatën atje, ka ende gjëra që mund të shqyrtojmë. Kërkesa për të pasur punonjës me dy gjuhë në shërbimet shtetërore, kërkesa për trajtim të drejtë. Ndonjëherë qytetarët e Mitrovicës nuk ndihen të trajtuar mirë nga autoritetet, por këto janë çështje të vogla me të cilat mund të punojmë dhe nuk dua të them se të gjitha ankesat nga Mitrovica Veriore e popullatës serbe në Kosovë janë të pabaza. Siç mund të mos jenë të pabaza për qytetarët e tjerë të Kosovës, ndoshta për minoritetet e tjera, që gjuha e tyre nuk flitet në komunë apo zyra. Kështu që mendoj se ka çështje të vogla për të zgjidhur, por në fund të fundit, edhe këta qytetarë duan një jetë të mirë. Duan të kenë të ardhurat, duan punë, duan paqe, duan qytete të sigurta ku fëmijët e tyre mund të ecin në rrugë edhe në mbrëmje. Janë gjërat normale të jetës që i duan të gjithë qytetarët. Është edhe ky instrumentalizimi i popullatës me origjinë serbe në veri të Kosovës. Është shumë fatkeqe për zhvillimin e rajonit, për zhvillimin ekonomik të rajonit. Mendoj se do të ishte në favor të qytetarëve, edhe me kërkesat që kanë, ndoshta edhe ankesat që kanë për të normalizuar situatën dhe për të punuar për një fqinjësi të mirë. To normalize the situation and to work on progress of good neighborhoods. I vetmi problem që gjej zoti Vajc është se serbët që jetojnë në Kosovë ndihen nën presion nga Beogradi. Në fakt, bëjnë atë që do Beogradi dhe jo atë që ata vetë duan. Ky është një problem që po shfaqet çdo ditë me serbët në pjesën veriore të Kosovës dhe thonë pikërisht atë që thoni ju. Ajo që na nevojitet janë shërbimet e përditshme, në një kohë kur politika dhe vendimarrësit janë në Beograd dhe ata vendosin se çfarë duhet të ndodhë brenda territorit të Kosovës. Si zgjidhet kjo çështje? At a time when politics and the decision makers are in Belgrade and they are deciding for what they should do inside the territory of Kosovo. How can this issue be solved? Well, there needs to be clear pressure on the Serbian government to stop that immediately. And there's a lot of... Duhet të bëhet presion i qartë ndaj qeverisë serbe që ta ndalojë menjëherë dhe ka shumë prova, kudo ka prova. Duhet të ketë pasoja të qarta. Përsëri duke pasur mundësi në të ardhmen me Vučić nga politikanët evropian, po shkurajojmë opozitën duke e quajtur qeverinë e Vučić partner të besueshëm. Kjo po e shtyn problemin në drejtim të gabuar, po u jep vëmendje pozitive për keqbërje. Ndërhyrja në shtetin fqinj dhe përhapja e dhunës është krim dhe kështu duhet quajtur. Nëse kjo vazhdon, ka nevojë për reagime dhe për pasoja nga Bashkimi Evropian, pasoja të qarta që ndihen nga qeveria. That goes on, it needs reactions and it needs consequences by the European Union, clear consequences that are felt by the government. Is the European A është i përgatitur Bashkimi Evropian për të qenë më i ashpër?
E pam që ishte i ashpër me Kosovën me zhvillimet që diskutuam. A është i përgatitur të jetë i ashpër me Serbinë, që nuk ka bërë asgjë për të ndërlidhur me politikat e Bashkimit Evropian për gjithçka, për Rusinë, për Kosovën, për politikën e jashtme, për politikën e brendshme, nivelin e demokracisë, të gjitha këto. Për fat të keq, Vučić po e luan mirë lojën. Po. Kështu që nëse ai ka nevojë për mbështetje nga një qeveri austriake, thjesht fton shumë njerëz nga India dhe Tunizia të vinë dhe më pas ata kërkojnë azil në Austri, gjë që më pas shkakton vëmendje në Austri dhe një lëvizje nga kancelari austriak. A mund ta zgjidhim? Po, mirë, e tërheq regjimin e lirë të vizave. Pra, ai krijon problem. Bën bisedime dhe më pas e zgjidh problemin, por ai kërkon para, shtesë, konsensus, shtesë. Kjo është strategji që Vučić e ka ndjekur për një kohë shumë të gjatë. Situata gjeostrategjike po i vë edhe politikanët evropian në një situatë shumë të vështirë dhe tani kam përshtypjen se janë gati të pranojnë shumë gjëra që bëhen nga qeveria e Vučić, vetëm që të mos lidhet më shumë me regjimin e Putin. Serbia është një vend në mes të Bashkimit Evropian, është një vend në mes të NATO-s. Ka frikë reale tek evropianët se Vučić apo Dodik mund ta përdorin dhe ta abuzojnë me situatën për të hapur një front të dytë. Kemi pasur informacione për praninë e mercenarëve të Wagner në Republikën Srpska. Edhe konteksti mes ministrave të jashtëm, mes Lavrovit dhe ministrat e Serbisë. Pra e gjithë kjo po ushtron presion mbi evropianët. Për momentin shoh se kjo po e pengon Bashkimin Evropian të mbajë qëndrim të ashpër. Nuk mendoj se do të çojë në përfundimet e duhura apo të themi në lehtësim të situatës. So all of this is putting pressure on the Europeans. So in the moment I see that this is preventing the European Union on taking harsh standpoints. But I don't think that this will lead to proper conclusions or to, let's say, an easing of the situation. Zoti Vajc, po i afrohemi fundit të këtij programi. Thjesht doja t'ju pyesja, çfarë mendoni ju për politikën që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë drejt këtij dialogu, pra dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? United States have changed a bit their strategy. They have reoriented their strategical. Shtetet e Bashkuara kanë ndryshuar pak strategjinë e tyre, kanë riorientuar qasjen e tyre strategjike ndaj tri fuqive kryesore në rajon, Shqipërisë, Serbisë dhe Kroacisë. Qëndrimi i tyre në këndvështrimin tim është relativisht indikuar nga qeveria kroate e partisë HDZ, e cila ka një agjendë relativisht nacionaliste, veçanërisht në Bosnjë. Për fat të keq, SHBA-ja ka tërhequr vëmendje nga popujt që janë në mes, pra kosovarët, por edhe bosnjakët. Kjo nuk po na ndihmon të ruajmë paqen në rajon. Shpresoj që diplomatët dhe ambasadorët amerikan të rishikojnë situatën, që administrata ta shqyrtojë situatën dhe të kuptojë që për ta mbajtur rajonin të qetë dhe paqësor, për të lejuar që rajoni të lulëzojë në një mënyrë pozitive, ju duhet të merrni seriozisht interesin dhe shqetësimet e të gjithë njerëzve, edhe bosnjakët dhe kosovarët në rajon, për ta ndryshuar strategjinë e tyre në një qasje më të ekuilibruar. Very much also the Bosniaks and the Kosovars in the region and to change their strategy back to let's say a more balanced approach. Çfarë ju bën të mendoni, zoti Vajc, se politika e jashtme amerikane i ka identifikuar tashmë Kroacinë, Serbinë dhe Shqipërinë si tre fuqit në rajon apo shtylla në rajon? I sourced that from several statements, also that Ambassador Escobar has been giving, calling. Kam si burim disa deklarata. Edhe vetë ambasadori Escobar e ka quajtur Serbinë partner të besueshëm. Kjo nuk bazohet në asnjë fakt, nuk bazohet në ndonjë sjellje reale apo vendime thelbësore që janë marrë nga qeveria. Kjo më tregon tashmë se ka një ndryshim në strategji. Po, Serbia mund t'i ketë dorëzuar disa municione Ukrainës dhe prandaj kanë marrë disa komente pozitive nga amerikanët. Mendoj se është një vendim i mirë që Serbia ka vendosur të mbështesë edhe ukrainasit, por mendoj se duhet i lëm ende faktet të flasin dhe faktet për fat të keq tregojnë se nuk ka përparim me Serbinë. Gjithashtu marrëdhëniet nëpërmjet Kroacisë dhe Shteteve të Bashkuara, edhe zotërimi i gjuhës, përfaqësimi i ligjshëm i qytetarëve me origjinë kroate në Bosnjë, më tregon se ka pasur një ndryshim në strategji, një kthes në strategji. Mund ta shihni këtë nga formulime të ndryshme.
Fatkeqësisht, konfirmohet edhe nga diplomatët tanë. Originated citizens in Bosnia shows me that there has been a change in strategy, a shift in strategy. So you can see this from different wordings, and unfortunately, it is also confirmed by our diplomats. Zoti Vajc, shumë faleminderit vërtet. Ishte kënaqësi dhe nder për mua që ju kisha në studio. Faleminderit që më ftua dhe faleminderit që raportoni në të gjithë rajonin. Kjo është një punë shumë e vyer. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.